Ambasada e Zvicrës në hotelin Merkur në Tetov ka bërë prezantimin rajonal të projektit Arsimim dhe Punësim në Maqedoni, ku në këtë prezantim kanë marrë pjesë përfaqësues të organizatave joqeveritare, përfaqësues të sektorit për arsim pranë komunës së Tetovës, si dhe përfaqësues të shkollave të Tetovës. Ky projekt mbështetet nga Zvicra dhe njëti ka për qëllim ta stimuloj punësimin përmes përmirësimit të aftësive profesionale në vend, gjithësisht më shumë njerëz të rinj dhe të reja të fitojnë arsim dhe trajnim cilësor profesional, si dhe zhvillim të shkathësive profesionale që kontribuojnë në punësim të levërdishëm. Dinës promovirëm projekt kjo është të në nasoqen në struqënë të obrazovani. Sot promovojmë projektin i cili është i fokusuar në arsimimin profesional dhe që ka për qëllim që me përmisimin arsimit profesional të kontribuojt në hapjen e në numri më të madh të vendeve të punës. E dim që në Republikën e Maqedonisë ekzistojnë disa mospërputhje në mes të kërkesave të tregut të punës, gjithësisht ajo që kompanive private ju duhet dhe atë që arsimi profesional e ofron. Prandaj vendosëm që të fillojmë me një projekt më afaqat, i cili do të zgjas 10 vite, me të cilin do të ofrojmë përmisimin arsimimit profesional me qëllim që të rinjët të kenë mundësi që më lehtë të konkurrojnë në tregun e punës. Ahmet Qazimi nga sektori për veprimtari publike pranë komunës së Tetovës, pjesëmarrës në prezantimin e projektit Arsimim dhe Punësim në Maqedoni, theksoi se sektori për veprimtari publike, gjithsesi sektori për arsim pranë komunës së Tetovës, në vazhdimsi ka qenë i përkushtuar për të pasur një sistem arsimor që do të jetë konform kërkesave të tregut të punës. Në vitin 2013 të përqindje e numrit të nxënësve në gimnazet e Tetovës ishte 60%, kurse 40% ishte në shkollat e mesme profesionale. Tani është bërë, domethënë, kemi një numër më 60% të nxënësve të realizuar në shkollat e mesme profesionale, kurse numri i nxënësve në gimnazet është 40%. Kjo e tregon në gjithë atë përkushtim tonën që të kemi sistem arsimor dhe model të tjetë konform kërkesave të tregut të punës, dhe e përshëndetim këtë aktivitet që realizohet sot nga ana e MCG dhe Helvetikës dhe që përkrahat nga ana e ambasadës së Zvicrës, për shkak se është konform politikave tona regjistruese dhe politikave tona arsimore. Mund të them se politikat e tilla strikte arsimore kanë qenë të praktikuara ndoshta vetëm në komunën e Tetovës në nivel republikan, dhe frytet e kësaj politike arsimore kanë qenë shumë të dobishme dhe janë duke u ndjer ato edhe në sukseset të ndryshme që jemi duke i korë në nivel kombëtar, në gara të ndryshme, po ashtu edhe në plotësimin e kërkesave të tregut të punës në nivel të pollokut. Në 10 vitet e ashme, projekti do të zbatohet nga Helvetes Maqedoni, Qendra Maqedonase për Edukim Qytetar dhe Oda Ekonomike e Maqedonisë, dhe ka për qëllim të mundësoj që sa më shumë qytetar, veçanërisht të rinjve, të fitojnë arsim profesional cilësor dhe trajnime, si edhe të ndihmojnë në zhvillimin e aftësive profesionale, të cilat do të kontribuojnë drejt punësimit të rritur në vend.